Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës, Damian Gjiknuri, zhvilloi takimet me banorët e fshatrave Gjuerin dhe Aliko këtë njësive administrative qendra Vlorë. Sipas Gjiknurit, alternativa e Partisë Demokratike është kërcënuese për ecurinë e projektit të zhvillimit të Vlorës. Po çfarë thon ata? Po erdhëm ne thot, do rishikojmë të gjitha projektet për Vlorën. Do i çojmë në spak thot, në prokurori do i bllokojmë projektet. Duan t'i lënë aty varr të hapur. Siç bën në 2006 në Tiranë, ku erdhën në 2005, ju kujtohet atë në 2005, ku erdhi Sali Berisha në pushtet? I bllokoi gjitha projektet që kishte filluar Edi Rama në Tiranë. Zogu zi ato gjësa i shëmbi. Po pse kështu do vazhdojmë ne? Kur të vinë ata të thonë do bllokojmë Lungomaren, do zgjerojmë Lungomaren, apo do thonë nuk do të lënë të përfundoj projektin Skel, apo do bllokojmë projektin e sheshit Flamurit, ta lënë varr të hapur, ndërkohë që vlonjatët duan që këto punë të nisura të përfundojnë. Dhe garancia vetme kjo është me Edi Ramën qeveri. Provat i kemi dhënë, në 8 vjet kemi bërë shumë për Vlorën, pas kemi mbaruar punë. Por që të vazhdojmë punën dhe mos kthehemi mbrapa, na duhet vota juaj. Drejtuesi i politikës socialiste për qarkun e Vlorës u shpreh se nuk ka asnjë arsye pse qytetarët e qarkut të Vlorës duhet ta çojnë votën dëm duke ia dhënë përfaqësuesve të Partisë Demokratike apo atyre të LSI-s. Ne kemi bërë shumë gjëra në Vlorë. Vlora qyteti ka ndryshuar shumë. Unë nuk i gjej arsye për çfarë duhet marrë LSI-ja vota. Çfarë ofron LSI-ja përveç se në njëri thotë do kapni një vend pune, po erdhi LSI-ja. Se unë arsye tjetër publike, madhore, unë nuk shoh këtu në Vlorë. Partinë Demokratike e kanë treguar veten atë. Janë po ato personazhe që riciklohen, e kanë treguar fare mirë veten çka kanë bërë për Vlorën. Atë për çfarë do e kërkojnë votën? Për të punësuar aty një më shumë parlament të rregullojë hesapet e tij. Prandaj them që mundësitë janë shumë reale dhe ne kemi një mundësi që të votojmë masivisht kur thon tamam, fshatçe haptazi masivisht për Partinë Socialiste. Votoni numrin 12. Dhe le të vazhdojmë të projektet të zhvillimit për Vlorën. Mos ja çojmë krau tjetër, i cili po ja them, krau tjetër për Vlorën do kthehet një tat histori.